Dot një gjë skuptova kur. Si martohet burr me burr? Po dy gra, nat për nat, si qiftohen në krevat? Hedh syt tej në një lëndin ku me ne qeshet çdo bim edhe çdo kafsh atje në pyll me përqeshje syn në mbyll dhe na thon. A ju shoft fara. Jeni si e gjëri në përara. Sojin tuaj e bët për shesh, nesër do ikni për lesh. Në ka shkar diçka në gen, as Darwini do të se gjen. Edhe puna hynë në atom, e ka emrin mutacion. Bombe madhe atomike para kësaj, mikroskopike. Mirë që e bëjmë synet, po pse ngrem në komunitet edhe flamur ngulim në të, ngjyra plot, L, G, B, T, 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 T. Kur një plumb nuk del nga pushka dhe plas brënda, mbarset mushka. Veten ton po ngjizim për dit, u bëm hemafrodit. Nga një mike ka çdo burr, po çe do, veç për shurr. Si kurse edhe një grua kur butselën mbush në krua. Çdo gjalles është për të mbjell, ndryshe nuk u ka shtëpjell. Ndryshe do na shuhet fara, po nuk shkoj plugu në ara.